E pse këta njerëz, pikërisht këta që po thuti, thojnë që ushtrinë çlirimtare të Kosovës e ka kriju LPK-ja, Lëvizja Popullore e Kosovës, ha? Edhe tani fillojnë gurt. Se ata kanë qenë marxist-leninista, ata kanë qenë enverista, apo kupton? Unë në qëtë moment, kur vjetë që kjo ndeshje, tani unë ja u përmeni biografinë e tyne. I thamë, po, na e kemi doshtë enverin, unë i kumë që lule Enver Hoxhës, po për mes Enver Hoxhës e kumë doshtë Shqipnin. Ndërsa ti, e ti, e ti, e ti, keni pritë 10 orë e një pshurë në pantolë në Beograd për mi që lule Titos të vorri. Së unë s'ja përmeni hiqë, po këta përna përmeni neve. Na, edhe i në Aronburg, edhe na kanë torturu, edhe na kanë detyru me i kjashtë, edhe i na këthyn luft, edhe bojnë hajgore me neve. E qëtë që kjo ka qenë e, arsyja pëse unë atë natë ju më qupe i studios. Unë e po di që tim ke Burgos, e ma ke shkatru familjen, mi ke Burgos prindrit, e mi ke denu, e unë e po ri me ty po ho e pa, po pia, amo, momentin kur ti donë me më poshtru, mu të i thonë, hajtë bre se ju e nverista, e një komajtista, e këtu nuk doraja. Dhe kjo është arsyja pëse une për fatin e madh, adin gjithmonë ja këmë thonë, i këmë pasun kadri veselit në parlament, thashtë javë këdo në shtogën budalve, e janë të i të rejë këta budalët me shtogë tone, une budalës nuk jadon shtogën.